qof lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues, ju përshëndesim kudo që jeni në këtë orë të mesme dhe juftojmë që të lusim së bashku Engjullin e Zotit dhe orën e mesme. Në emër të Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Engjëlli i Zotit ju falë zojës Mari. E ajo ngjizi për vërtytë të Shpirtit Shenjt. Të falemi Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Ja shërbëtoria e hyjit, u bëft me mua si është fjala jote. Të falemi Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. E fjala u bë njeri, e banoi ndër ne. Të falemi Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Lutu për ne, e shenjtja nën e hyjit, të bëmi të denjë për premtimet e Jezu Krishtit. Të lutemi. Hirin tënd po të lutemi, o Zot, ndikoje në shpirtin ton, që si kurse në lajmërimin e engjëllit, na e zbulove mishrimin e birit tënd Jezu Krishtit, në përmundime e kryq të ti, na udhëheq në lavdin e ringjalljes, në për Krishtin, Zotin ton. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Po themi një atyn të falemi Mari për shpirtra të purgatorit, ati ynë që je në qiell u shetroft emrët, ardh mbretria jote, u bë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjit, lutu për ne mëkatarët, tashë në fillë të vdekjes sonë. Amen. Jepua, o Zot, pushimin e pasosur, dhe i shndri drita e pambaruar, pushofshi në paqe. Amen. Engjëlli i Zotit, që je rojtari im, pasi hyje për mëshirë të vetë, më kalën në mbrojtjen tënde, ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues, tani po vazhdojmë me orën e mesme. Sot është e martë dhe psalmet i marrim nga java 2 e psalterit. O hy më i anëndim, o Zot, shpejto të më ndimosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni i orës 6. Mbreti fort hyj i vërtet, që sundon të gjitha sendet, me ndriçim pajis mëngjesin dhe me zjarë shkëlqen mes ditën. Shuaj i flakët të shamatave, flakë zjarin e dëmprurësve. Jepu trupave shërimin dhe të vërtetën paqe zemrave. Bëjo atë të drejtësi dhe t'i birë baraz me atin, bashk me shpirtin ngushëllimtar, që mbretroni ndër gjithë shekujt. Amen. Antifona e orës 6. Maria i ruante me kujdes në zemër ngjarjet e mrekullueshme të birit të vet. Psalmi 119.
të të bjerë ndërmend zotimi që I dhe shërptorit tënd, me të cilin më ke dhënë shpresë. Në vështirësin time e kam këtë ngushëllim, sepse fjala jote ma përtëriti jetën. Krenaret po më përqeshin së tepërmi, por unë nuk I shmangem ligjit tënd. I kujtoj o Zot gjyqet e tua të lashta dhe në to gjej ngushëllim. Unë zemrohem tepër në mëkatar që I shmangen ligjit tënd, këngë janë për mua urdhrimet e tua në dheun e shtektimit tim. Natën e kujtoj o Zot emrin tënd dhe zbatoj ligjin tënd, e mua më ndodhë kështu, sepse I mbaj urdhrimet e tua. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, se ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 53. Maria e njeriu të patën Zot. Tha I mari në zemrën e vetë, s'ka hyj. Njerëzit u prishën, bëjnë veprat e urryeshme, s'ka më njeri që bën mirë. Prej qelit hy vështron bibit e Adamit për të parë a kanë do një të ndershëm, do një që kërkon hyjen. Të gjithë e lanë rrugën, të gjithë së bashku u prishën, s'është asnjë që të bëj mirë, s'mbeti pasha një. Po asë kuptojnë keqëbërsi që gulltisin poplin tim si kafshat buke e hyjen nuk e thëra si nëndim? U drodhën nga frika ku frikë nuk ishte, hyji shpërndau eshtrat e sulmuesve të tu, të turpruar do të mbesin sepse hyji I përbuzi. Kush do t'ja ja prej Sionit shpëtimin Izraelit, kur hyji të readresoj popullin e vet nga robria? Do të gëzoj Jakobi, do të galdoj Izraeli. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 54, urat hyji që jep drejtësi. Më shpëto o hy pa shemrin tënd, me fuqin tënd dhe mbroje të drejtën time. O hy, vështroje lutjen time, prire veshin nga fjalët e gojës sime. Sepse krenaret u quan kundër meje, mizoret kërkojnë të më marrin shpirtin, për hyjin ata s'kan kujdes. Por ja, hyji po më vjen në ndim, shpirtin tim ai po e merr ndore. E unë me ëndje do të të kushtoj fli, do të lavdëroj emrin tënd o Zot sepse është I mirë, sepse ti më shpëtove nga çdo vështirësi, me përbuzje syri im I shikon armiqt. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Maria I ruante me kujdes në zemër, ngjarjet e mrekullueshme të birit të vetë. Lezimi I shkurtër I orës e 6, si pas Isaijës profet kapitulli 9, reshti 1. Populli që ecë të nërësirë pa një dritë të madhe, për banore që jetonin në krahinën e hijes së vdekjes, zbardhi drita. Kufit e botës e panë, aleluja. Shërbimin e hyjit tonë, aleluja. Të lutemi, o hyj, ti bëre që biri y të linte prej virgjrës si njeri I vërtet, por pa trashëgimin e mëkatit, bëj po të lutemi që ne të liruar nga likështia e mëkatit, të marim pjesë në krijimin e ri të filluar nga Krishti biri y, ai që është Zot dhe jeton e mbretëron me ty, dhe në bashkim me shpirtin shenjt për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.